Ministri i Brendshëm Sandër Dheshaj ka takuar dje në Kapshtic, pjesëtar të operacionit të Frontex nga Austria, Republika Çeke, Finlanda, Gjermania, Holanda, Letonia dhe Slovenia, që së bashku me kolegët e tyre shqiptar shërbejnë në kufirin jugor të vendit. Dheshaj shpreh se Frontex në Shqipëri është një histori suksesi, një kontribut i çmuar evropian për menaxhimin efektiv të kufirit, për shkëmbim përvoje me policinë shqiptare dhe për integrimin evropian në vend. 21 efektive të Frontex janë të vendosur në pikat kufitare shqiptare për të ndaluar emigrimin e paligjshëm. Nga 1 qershori janë ndaluar rreth 1300 emigrant, të cilët kanë tentuar të kalojnë kufirin, një pjesë e mirë të cilëve me kërkesën për azil.